Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në një mbledhje të organizuar gjatë kohës së Mesihut të Premtuar Selam, një ndër referuesit, duke shpjeguar dallimin midis xhamatit të Mesihut të Premtuar Selam dhe muslimanëve të tjerë, argumentoi se midis nesh ekziston vetëm një dallim të vetëm, pra nëse muslimanët e tjerë besojnë se Isa, biri Meriemës alayhis salam, është ngritur në qiell duke qenë i gjallë me trupin e tij, ne ndërkohë jemi të bindur se ai ka ndruar jetë. Përpos kësaj, asnjë çështje tjetër nuk qëndron midis nesh që është kontradiktore. Meqë kjo deklarat i bënte disi të paqarta mjaft çështje të tjera, si dhe e migullonte gjithë qëllimin e ardhjes së Mesihut të Premtuar Selam. Prandaj, për të qartësuar këtë çështje, ai mbajti një fjalim më 27 dhjetor 1905 dhe u shpreh se qëllimi i ardhjes së tij nuk është vetëm ta sqaronte këtë paqartësi ideologjike. Allahu i Lartësuar nuk kishte asnjë nevojë të themelonte një xhamat të tërë vetëm për një çështje aq të vogël. Ai në këtë fjalim tregoi edhe çështje të tjera. Sigurisht, çështja e vdekjes së Isa alayhis salam është e rëndësishme, por gjatë fjalimit të tij ai u ndal edhe në gjendjen e dobësuar të muslimanëve. Ai e trajtoi imtësisht këtë çështje dhe i përmendi ato shkaqe që e quan gjendjen e muslimanëve deri në rënje dhe disfat. Dhe për të ndrequr të cilat Zoti e kishte dërguar si reformator. Një ndër to shkaqe për të cilat Zoti i ka dërguar Mesihun e Premtuar Selam në këtë kohë është largimi nga gënjeshtra dhe vendosja e së vërtetës. Ai në këtë këndvështrim porosit edhe xhamatin e tij për të përmirësuar nivelin e sinqeritetit, duke bërë një dallim të dukshëm karshi njerëzve të tjerë. Vetëm bindja ndaj tij, vërtetimi i deklaratave të tij dhe nënshtrimi ndaj statusit të tij nuk vlen për asgjë. Unë do të paraqes porosit e Mesihut të Premtuar Selam në fjalët e tij. Nëse secili nga ne do të reflektojë mbi këto fjalë me panshmëri dhe sinqeritet,
ai do të kuptojë lehtë se niveli ynë nuk përputhet me ato standarde drejt të cilave na ka porositur Mesihu premtuar selam. Sipas Kuranit famlar, kjo është tipari i besimtarëve të sinqertë. Ai thot: "Walladhina la yashhaduna az-zur." Do të thënë ata, pra besimtarë të sinqertë janë ata që nuk dëshmojnë rreshëm. Pastaj, duke treguar për shirkun dhe gënjeshtrën, Zoti i Lartësuar i bashkon të dyja ato duke konsideruar të njëjta. Pra, qëndrojnë në të njëjtin nivel. Mëkati i gënjeshtrës është i njëjtë me atë të shirkut. Allahu i Lartësuar ka përdorur këtu fjalën azur, që do të thotë gënjeshtër apo diçka e trulluar dhe i paqen, bërje e ortakut ndaj Allahut, si dhe ato vende ku bëhen kuvende të kota me trillime dhe gënjeshtra, gjithashtu përfshihen në fjalën azur. Pra, besimtarët e vërtet nuk i bëjnë ortak Allahut dhe as nuk shkojnë në ato vende ku bëhen veprime për shirkut. Ata kur nuk dëshmojnë në mënyrë të gënjeshtërt. Nëse secili nga ne ruhet nga gënjeshtra në këtë mënyrë, ai me siguri do të ngjallë një ndryshim të cilëtër brenda vetes së tij, i cili do ta bëjë atë besimtar të vërtet. Tashmë do ta shtroj para jush atë pjesë të fjalimit të Mesihut të premtuar selam, e cila flet për gënjeshtrën. Ju duhet ta dëgjoni këtë me vëmendje. Sot një pjesë e mirë prej nesh ka nevojë të kushtoj vëmendje kësaj çështje. Duke treguar arsyet e rënies dhe përçarjes së muslimanëve, Mesihu premtuar selam thotë: arsyeja e përçarjes së brendshme të muslimanëve është tërheqja e tyre ndaj kësaj bote. Po të synohej pëlqimi i Zotit, do të kuptohej shumë lehtë se besimet e aq sekteve janë më të qarta dhe duke pranuar ato muslimanët do të bashkoheshin. Tashmë me që kjo taksirat buron nga dashuria e kësaj bote, si mund t'i quajmë ata muslimanë derisa ata nuk i ndjekin gjurmët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? Allahu i Lartësuar kishte porositur: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Domethënë, nëse ju e doni Allahun, më bindni mua. Atëherë dhe Allahu do t'ju dojë dhe do t'ju falë mëkatet tuaja. Ndërsa në vend të dashurisë ndaj Allahut dhe bindjes ndaj të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, e përsia i është dhënë dashurisë së kësaj bote. A është kjo bindja ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? A ishte profeti njëri që merre vetëm me çështjet e kësaj bote? E merrte fajde ai? A tregohe ai mos përfillës dhe nënçmues ndaj detyrave dhe urdhrave të fesë? A ai vuante nga hipokrizia, maazallah? A kishte dy fytyrësi? A i jepte përparësi botës karshi fesë? Kushtoni pak vëmendje. Bindja do të thotë të ndiqni gjurmat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj shikoni se si ju bekon Zoti i Madhërisëm. Shikoni jetën e sahabëve, si i ngriti dhe bekoi Zoti, kur ata ju përshtatën modelit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Ata e flakën botën dhe u ndan tërësisht prej saj dhe u dhan një lloj vdekje dëshirave të tyre. Tani krahasoni gjendjen tuaj me ata. Vallë, a jeni në rrugën e tyre? Por mirërisht tani njerëzit nuk kuptojnë se çfarë u kërkon Zoti atyre.
Ra'su kulli khati'atin, do me thënë nëna e çdo të keqe ka pjell mjaft gjëra të tjera. Pra dashuria e kësaj bote ka pjell edhe mjaft gjëra të tjera. Dikush nëse shkon në gjykat nuk i vjen turp as pak nëse jep dëshmi të rreme duke marrë ca qindarka. A mund të betohen avokatët se të gjithë dëshmitarët janë të sinqertë dhe janë të vërtetë? Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka rrëfyer një ngjarje duke referuar Mirza Sultan Ahmed Sahibit, i cili punonte shërbente në detyrën e gjykatësit. Ai rrëfeu, pra Mirza Sultan Sahibi rrëfeu se një herë i erdhi një person i njohur. Atë ditë do të zhvillohej seanca dhe do të paraqiteshin dëshmitar. Ai më kërkoi për të shtyrë seancën për arsyen se nuk i kishin ardhur dëshmitarët. Mirza Sultan Ahmedi i tha me shaka se unë të kujtoja se je tipi i zgjuar, por qenë ke budalla me brirë. Ku do të gjesh dëshmitarët? Shko jashtë, kape dika dhe jepja nga një rupi dhe ai të del dëshmitar. Pra ai person doli jashtë dhe u kthye pas pak duke marrë 2-3 persona me vete si dëshmitar. Kur Mirza Sultan Ahmedi merrte në pyetje, ata përgjigjeshin me bindje të plotë, duke pohuar se kanë qenë të pranishëm kur kishte ndodhur ajo ngjarje. Mirza Sultan Ahmedi rrëfente se ma vinte për të qeshur se ai person kishte dalë jashtë sipas procesime. Kishte gjetur ca dëshmitar të rrem dhe ata po gënjenin sy ndër sy para meje. Madje po gënjenin me emrin e Zotit, duke betuar në Kur'an. Kur mbaruam me pyetje, u thash se nuk jo vjen turp se dëshmoni rreshëm duke betuar në Kur'an. E tillë është gjendja e dëshmitarëve, që fatkeqësisht mbetet e njëjtë edhe sot. Huzuri thotë që shpeshherë edhe në paditë që ngrihen kundër xhamatit, vihet re prania e dëshmitarëve të rrem. Mesiu premtuar selam thotë: gjendja e botës është mjaft e mjerueshme. Ku do të shikoni mund të gjeni dëshmitar të rrem. Paditë e rrema nuk përbën ndonjë çudi tani, sepse tashmë dalin edhe diploma të falsifikuara. Edhe kur duhet të dëshmojmë diçka, ata flasin duke fshehur të vërtetën. Tani dikush le të pyes këta që nuk pranojnë nevojën e këtij xhamati, se vallë, a është kjo fe që kishte pruri dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam? Allahu lartësuar e ka quajtur gënjeshtrën si ndjurësi. Allah lartësuar e ka quajtur gënjeshtrën si ndjurësi, së cilës duhet t'i shmangemi. Allahu madhëshëm thot: "Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur." Pra, Zoti ka krahasuar idhutarin me gënjeshtrën. Pra ashtu sikur një mendjelet në vend të Zotit i përkulet gurit apo idhullit, po kështu njeriu duke u shmangur vërtetësisë dhe drejtësisë për t'ia arritur qëllimit të vet, e bën gënjeshtrën idhull për vetveten. Kjo është arsyeja që Allahu madhërisëm e ka bashkërenditur rrenën me idhutarin. Pra, ashtu sikundër një idhujtar duke varur shpresa për idhullit, shpreson shpëtim për ti, po ashtu edhe gënjeshtari sajon një far idhull dhe kujton se do t'ja arrijë qëllimit përmes tij. Mjerisht ka rënë një menxur gjithandej. Saqë kur u thuhet se pse bëni idhuje, pse nuk heqni dorë nga kjo fëllitësi, ata japin një përgjigje meskine se si mund të heqim dorë për asaj kur nuk ka rrugëzgjidhje tjetër pa të.
nuk ka fatkeqësi më të madhe se ata mbështetin plotësisht në gënjeshtër. Megjithatë, unë ju siguroj se vetëm e vërteta triumfon përfundimisht, dhe fitoria dhe mbarësia i takojnë vetëm asaj. Pastaj, duke rrëfyer një ngjarje të tij, Mesih premtues sallam ka thënë: kanë kaluar 27 apo 28 vjet kur kisha shkruar një temë në mbështetje të Islamit dhe si kundërpërgjigje ndaj hinduve Arya, dhe e dërgova në një shtëpshkonje në Amritsar për të botuar. Pronari i kësaj shtëpshkonje ishte një krishter që quhej Ruli Aram, i cili në profesion ishte avokat dhe i nxirrte edhe një gazetë. Kisha dërguar këtë temë në një koli postare edhe të dy anët e së cilës e kisha lënë të hapura, ndërsa brenda kisha futur edhe një letër në zarf. Me që përmbajtja e letrës fliste në mbështetjen e Islamit dhe përgënjeshtronte fe të tjera, dhe kisha kërkuar pronarit të botonte atë shkrim, ai për shkak të përkatësisë së krishtere dhe mos pajtimit fetar u zemrua pak. Madje rastësisht gjeti edhe rastin më të volitshëm për të më sulmuar armiqësisht, sepse futja e zarfit në një koli postare ishte një shkelje që ndëshkohej me 500 rupi gjob apo me 6 muaj burg. Unë nuk kisha as pak dijeni për këtë ligj. Pra, Mesih premtues më thot se unë nuk kisha as pak dijeni për këtë ligj. Kështu që pronari vet e denonsoi këtë. Dhe përfaqësuesit e postës më paditën në gjykat. Unë ende nuk e kisha mësuar asgjë rreth kësaj çështjeje dhe Allah lartësuar përmes ëndrës më tregoi se avokati Ruli Aram kishte dërguar një gjarpër që donte të më kafshonte. Ndërsa unë ja kisha kthyer atë gjarpër duke skuqur si peshk. Jam i bindur se përmes saj jam njoftuar se mënyrën në të cilën do të vendosë kjo çështje do të jetë mësim për avokatët. Pra, më thirrën në gjykatën e rrethit të Gurdaspurit dhe secili nga avokatët me të cilët jam konsultuar më këshilluan se përveç gënjeshtrës nuk ka asnjë rrugë shpëtimi. Madje më sugjeruan për të dëshmuar se këtë zarf nuk e kisha futur në koli postare dhe ndoshta Ruli Arami mund të kishte futur vetë në të. Ata gjithashtu më thanë se duke dëshmuar në këtë mënyrë, gjykata do të shpallë vendimin në bazë të dëshmisë suaj. Gjeni edhe 2-3 dëshmitar të rrim që të liroheni nga akuza. Për ndryshe, akuza është shumë e rëndë dhe nuk ka asnjë rrugë dalje për të shpëtuar. Megjithatë, unë u thash se unë në asnjë mënyrë nuk mund të heq dorën nga e vërteta. Le të ndodhë çka të ndodhë. Atë ditë apo të nesërmen u paraqita para një gjykatësi anglez, ndërsa përballë me ishte një përfaqësues i departamentit të postës. Gjykatësi me dorën e vet shkroi dëshminë time dhe qysh në fillim më pyeti: "A ju vetë keni futur këtë zarf në këtë koli postare? A ky zarf dhe kjo koli postare janë tuajat?" Unë ju përgjigja pa u zgjatur se kjo është zarfi im dhe ajo koli postare gjithashtu është imja. Dhe unë vetë kam postuar këtë letër duke futur në koli postare. Megjithatë, nuk kisha ndërmend të shkaktoja dëm qëllimisht të ardhrave të shtetit. Përkundrazi kujtoa se ajo letër nuk është njësi me vete, por është pjesë e saj koli postare. Duke dëgjuar fjalët e mia, ai anglez fitoi simpati ndaj meje. Përfaqësuesi i postës bëri mjaft gjurmë.
duke argumentuar me fjalime të gjata në anglisht, të cilat nuk i kuptoj as pak, por kuptoj vetëm kaq se në fund të çdo argumenti ai gjykatas anglez e hidhte poshtë duke thënë no, do me thënë jo. Përfundimisht, kur ai përfaqësues përfundoi me të gjitha argumentet e tij dhe nxori gjithë mullefin, gjykatësi u interesua të shkruante vendimin. Nuk ishte shkruar as dy rreshte, kur më tha se jeni i lirë dhe mund të shkoni. Duke dëgjuar këtë, unë dola nga sala e gjykatës dhe falenderova Zotin tim mirëbërës, i cili më dha fitore kundër një zyrtari anglez. Unë jam i bindur se Zoti i Madhërisht më shpëtoi për shkak të sinqeritetit. Unë gjithashtu kisha parë në ëndër se dikush ka shtyr dorën për të më hequr kapelën, ndërsa unë e pyeta çfarë po bën, dhe ai me një herë u ndal dhe i tha jo, në rregull. Mesih premtues ram thot se si mund të shprehni se nuk mundeni pa rrena, pa gënjeshtra. Të gjitha këto janë absolutisht pallavra. E vërteta është se nuk mundemi pa të vërtetën. Edhe sot, kur e kujtoj këtë ngjarje, i ndjej një kënaqësi se derisa ju afruam anën së Zotit, ai u kujdes për ne, duke na mbrojtur në mënyrë të jashtëzakonshme. Allah thot: "Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu." Do me thënë, ai që i mbështetet Allahut, ai pra Zoti mjafton atij. Mesih premtues ram thot: "Të dini se asgjë nuk është më prapt se sa gënjeshtra." Në përgjithësi, njerëzit thonë se ata që flasin të vërtetën bien në sprova. Pra, përballen me lloj vështirësie. Por përse ta pranoj këtë, kur vetë ndaj me janë ngritur 7 padi, dhe me mëshirën e Zotit në asnjërin prej tyre nuk kam shkruar asnjë fjalë të pavërtet. Ma tregoni nëse kam pësuar disfat qoftë edhe në një prej tyre. Derisa Allah lartësuar vetë e mbron dhe e mbështet të vërtetin, si mundet vallë që të ndëshkoj atë? Po të ishte ashtu, askush nuk të guxonte të thoshte të vërtetën. Dhe të zhduke besimin e Zot, madje të vërtetët do të vdisin nga turpi. Pastaj ai shkruan: "Me të vërtet ata që mbarsen me pasojat të folurit e vërtet, e keqja nuk u vjen nga e vërteta, por për shkak të disa leksive të tyre të fshehura, apo të një gënjeshtre tjetër. Te Zoti ruhen të gjitha mëkatet dhe leksit e tyre. Me që kanë gabime të shumta, ata marrin dënimin e tyre në një apo në mënyrë tjetër kur u vjen qasti." Mesih premtues selam tregon se nga një herë shohim se edhe pse shkelja mund të duket mjaft e vogël, por dënimi është i disproporcionuar. Ai refen në ngjarje dhe thot: "Një ndër mësuesit e mi, Gul Elisha sahibi, jetonte në Batala. Ai i jepte mësim për Tap Singut dhe i cili ishte djali i Sher Singut. Ai më tregoi se një ditë Sher Singu i kishte rrahur kuzhinierin e tij vetëm se kishte hedhur më shumë krip dhe më shumë spec në gjell. Me që ai, pra mësuesi im, ishte njëri zemërbut, i tha Sher Singut se kishte bërë mizori të rënd ndaj kuzhinierit. Atëherë Sher Singu ju përgjigj: "I nderuar hoxh, ju nuk e dini dhe as nuk e njihni. Kjo ka përlar 110.000. Pra, edhe të këqijat e njerit të vinë duke shtuar, dhe kur i vjen radha, ai kapet dhe ndëshkohet. Ndërsa ai që i qëndron besnik fjalës së vërtet, kur nuk mund të poshtrohet, sepse ai qëndron në mbrojtjen e Allahut. Dhe nuk ka kala më të fortifikuara se sa mbrojtja e Allahut.
por premtimi I paplot nuk sjell kurfar dobie. A mund të thuhet se kur dikush është I etur, e mjafton vetëm një pikë uji? Apo kur dikush ka shumë uri, I mjafton vetëm një kokër apo një kafshat buke? Absolutisht jo. Sepse derisa nuk ngopet plotësisht së ngrëni dhe cëpiri, ai nuk mund të kënaqet. Derisa veprat nuk kanë cilësi, ato nuk mund të nxjerrin frutat e rezultatet e duhura. Veprat e dobta s'mund të kënaqin Allahun, e as nuk janë të bekuara. Veprat të mangëta nuk mund të tërheqin pëlqimin e Allahut dhe as nuk janë të bekuara. Premtimi I Allahut është se do t'ju bekoj nëse ju veproni sipas pëlqimit tim. Pra këto janë fjalë të trilluara vetë nga njerëzit që nuk mund të jetohet pa gënjeshtër dhe rren. Dikush thot se filani u burgos për 4 vjet sepse kishte folur të vërtetën. Unë ripërsëris se këto janë gjepura që burojnë nga mungesa e dijes. Pastaj thot, kasbe kamal kun ki azize Jahashvi. Domethënë, arrije shkallën më të lartë dhe shkëlqehesh në këtë botë. Janë dobësit tona që na nxisin, që na shtyen për të gënjur. Nëse njeriu është I prirë ndaj veprave të mira, bën përpjekje për t'i shtuar ato dhe I mbështetet Allahut, ai kur nuk do të mbartë këto ndëshkime. Virtytet nuk ngjalin përfundime të tilla. Nëse dikush arnon ndonjë pëlhur të trash prej pambukut, kjo nuk e bën rroba qepës. Dhe kjo nuk do të thotë se tashmë ai mund të presë dhe qep edhe pëlhur të shtrenjta mëndafshi. Nëse jepen rroba mëndafshi, me siguri ai do t'i prish ato. Kështu që një vepër e mirë por e njollosur me papastërti nuk vlen për asgjë. Ato nuk kanë asnjë vlerë në sy të Allahut, ndërsa njerëzit krenohen me dhe duan të arrijnë shpëtimin përmes tyre. Po të kenë sinqeritet, nuk do të humbi asnjë nga veprat e mira. Ai vetë ka thënë, "Man ya'mal mithqala dharratin khayran yara." Domethënë ai që bën një vepër të mirë, qoftë sa një thërmie, do ta shohë atë. Kështu që vepra e mirë do të shpërblehet prej Allahut. Atëherë, për çfarë arsye ai edhe pse bën aq shumë vepra të mira, nuk gëzon rezultatin e duhur? Arsyeja vetme është se I mungon dëlirësia. Dëlirësia është kushti I domosdoshëm për veprat. Siç ka thënë Allahu I lartësuar, mukhlisin Allahuddin, domethënë duke qenë të sinqert për fenë e tij. Dhe kjo sinqeritet shfaqet vetëm tek ata që janë ebdal, që janë të pëlquar tek Allahu. Pra, Mesihu premtuar selam ka bërë këtë porosi me dhemshurinë dhe mallëngjim të thellë dhe siç kam shpjeguar edhe më lart se ajo që është më e rëndësishme se besimi I ngritjes apo jo të Isait alayhis salam në qiell është të pastroni veten tuaj tërësisht nga shirku, dhe lartësoni sjelljen tuaj deri në atë pikë që të mos mbetet asnjë dyshim shirku. Vendosni të vërtetën dhe urrini gënjeshtrën. Çdo ahmedian duhet të analizojë gjendjen e tij duke marrë parasysh këtë porosi. Do t'ju jap disa shembuj. Për shembull, duhet të analizoni çështjet tuaja gjyqësore. Se mos vallë veproni me gënjeshtra, a mos vallë veprojmë me mashtrime për të shtuar fitimet, a mos vallë veprojmë me të pavërtetat kur bëhen biseda për martesat. A I përmbahemi fjalës së vërtet në të gjitha aspektet të jetës? A këmbehen të gjitha informacione për djalin dhe vajzën para martesës së tyre? A mos vallë përdorim gënjeshtra për të fituar ndihmë sociale nga shteti? Është një perceptim I përgjithshëm për mjaft persona që ata nuk deklarojnë të ardhurat e tyre.
dhe kështu përfitojnë nga skemat sociale të shtetit. Dhe për këtë arsye nuk paguajnë as taksat, pra në këtë mënyrë vjedhin edhe taksat. Duhet të dimë se në këto kushte ekonomike pothuajse të gjitha vendet po përballën me vështirësi të mëdha. Dhe nëse nuk janë ka gjasa që do të bëhen, tashmë shtetet po kontrollojnë çështjet e tyre me rreptësi. Nëse shfaqet ndonjë çështje e tillë përpara shtetit, atëherë kjo jo vetëm që do t'i sjellë të lashë atij personi, por njëkohësisht do të njollos emrin e xhamatit, duke ditur se ai person ishte antar i xhamatit. Prandaj të gjithë ata që po veprojnë me gënjeshtër nuk duhet të anohen vetëm nga interesat materiale. Ata duhet të kënaqen me më pak, por duke u shmangur gënjeshtrës, duhet të orvaten për të fituar pëlqimin e Allahut. Janë edhe çështjet e migracionit, ku duhet të analizoni se a mos po përdoren fjalë të pavërteta. Sigurisht janë avokatët që i nxisin për të gënjur, dhe e tillë ka qenë metoda e tyre. Siç ka nënvizuar edhe Mesihut premtues selam, se edhe atij kishin thënë të gënjente dhe të cilëte gënjeshtar të rrim. Po kështu edhe zyrtarët e xhamatit duhet të analizojnë se a mos val po shtrembërojnë të vërtetat në raportimet e tyre dhe egzagjerojnë faktet, apo qëllimisht po lënë sa çështje të rëndësishme. Unë edhe në një fjalim të mëparshëm ju kisha tërhequr vëmendje se nëse nuk veprohet plotësisht me qaulun sadid, domethënë me fjalën e vërtetë, sërish të mbeten probleme. Duhet të trajtojmë të gjitha çështjet me takwa, domethënë duke pasur druajtjen e Allahut. Duhet të analizojmë të gjitha çështjet me imtësi dhe thellësi. Secili duhet të kapërsej kufijtë e interesave personale. Duhet të veprojë me të gjitha çështjet e tij duke pasur frikë ndaj Allahut. Nëse mungon kjo, atëherë sipas fjalëve të Mesihut premtues selam, kjo nuk është vetëse shfaqje e dashurisë ndaj kësaj bote. Dhe ajo qon drejt përçarjes. Sigurisht atëherë nuk mbetet më as bashkimi i xhamatit, ose së paku shfaqen ngatresa në rrethet shoqërore. Dhe në këtë mënyrë zhduket unifikimi për të cilin ka ardhur Mesihu premtues selam në këtë kohë. Mesihu premtues selam gjithashtu thot se sektet janë formuar për shkak të dashurisë ndaj kësaj bote. Pra, një e keqe pjell të këqija të tjera, dhe këtë cikël vijon pa ndërprerë. Pra, ne duke qenë Ahmedian jemi ngarkuar me përgjegjësi shumë të mëdha. Muslimani Ahmedian, i cili është i vërtet në deklaratat e tij, në pohimin e tij, është vetëm ai që e ndjek rrugën dhe gjurmët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe është ai i cili dorëzohet Zotit të Madhërisëm. Lidhur me këtë, Mesihu premtues selam ka thënë: të dini se njeriu që i dorëzohet Zotit, edhe Zoti bëhet i atij. Askush nuk mund të mashtrojë Zotin. Dhe nëse dikush kujton se do të gënjej atë me dredhi, syfatzi dhe rrena, kjo nuk është vetëse mendje lehtësia dhe naiviteti i tij. Bukuria dhe dashuria e kësaj bote janë rënja e të gjitha shkeljeve. Duke verbëruar në të, njeriu kalon edhe cakun e njerëzisë, dhe as nuk kupton se çfarë është duke bërë dhe çfarë i duhet të bënte. Derisa një njeri i mençur nuk mund të mashtrohet
Si mund të besojmë se mund të mashtrohet Zoti? Por rënja e të gjitha veprave të liga është dashuria e kësaj bote. Dhe gjunahu më i madh i cili ka shpartalluar gjendjen e muslimanëve është pikërisht dashuria ndaj kësaj bote. Njerëzit në gjumë apo në zgjim, në lëvizje apo në qëndrim, në ulje apo në ngritje, pra në çdo moment të jetës së tyre janë prangosur në brengat e kësaj bote. Dhe nuk shqetësohen as pak për momentin kur do të futen në varr. Sikur të druanin Allahun dhe të shqetësoheshin edhe për fenë e tyre, do të përfitonin mjaft dobi. Poeti i njohur pers Sadi ka thurë një varg në persisht, a i thot, gar vaziras khuda batërside. Sikur veziri ti friksohe Zotit, sikur veziri ti friksohe Zotit. E thot pastaj që në punësit janë të jetë të vigilent dhe të përpik në detyrën e tyre, sa do e vogël të jetë ajo. Por kur u bie koha namazit, ata shtangen dhe ngjecin në vend duke parë vetëm ujin e ftohtë. Përse ndodhin këto gjëra? Sepse ende nuk u është vendosur madhështia e Zotit në zemrat e tyre. Po të kenë sadopak madhështinë e Zotit, të jenë të vetëdijshëm dhe të bindur për vdekjen e tyre, menjëherë do të zhduke gjithë përtatësia dhe mospërfilja e tyre. Andaj duhet vendosur madhështia e Zotit në zemër dhe duhet pasur druajtje ndaj tij. Dënimi i tij është shumë i rëndë, pra dënimi i Zotit është shumë i rëndë, edhe pse ai në mbulon gabimet dhe na ushmanget shkeljeve tona. Por kur ndëshkon dikë e ndëshkon rënd, edhe pse ai në mbulon gabimet dhe na ushmanget shkeljeve tona, por kur ndëshkon dikë e ndëshkon rënd. Derisa la yakhafu uqbaha, dhe nuk shqetësohet as pak për pasojat e atij ndëshkimi. Ndërsa ata që friksojnë atij dhe zemrën e tyre e zbukurojnë me madhështinë e tij. Zoti i Lartësuar i nderon ata dhe shndrohet në mbrojtje për ta. Në hadith thuhet se man kana lillahi kana Allahu lahu. Pra ai që bëhet për Allahun, edhe Allahu bëhet i tij. Por mirërisht edhe ata që ndjekin këtë udhëzim me kujdes dhe duan t'i afrohen Zotit, shumica prej tyre duan të ngrinë vajin në pëllëmb. Ata nuk dinë se çështjet shpirtërore kërkojnë durim dhe guxim. Është për të habitur se për këtë botë, për të cilën ata stërmundohen dhe përplasen ditë e natë, për çështjet e saj janë të gatshëm të presin për vite të tëra. Sa shumë pret bujku pasi të ketë hedhur fara në tokë. Por kur vinë çështjet shpirtërore, thonë na bëni evlia duke na fryrë diçka dhe duan të arrijnë deri në arsh qysh në ditën e parë. Edhe pse ata nuk kanë hequr asnjë mundim, lodhi apo sprov. Ai thot, të dini mirë se kjo nuk është ligj dhe kushtetuta e Zotit. Përkundrazi çdo zhvillim drejt tij bëhet në mënyrë graduale. Zoti nuk kënaqet me fjalë bosh se jemi musliman apo besimtar. Prandaj ai ka thënë: "A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun?" Domethënë, a njerëz kujtojnë se Allah do të kënaqet dhe ata do të lirohen vetëm duke shprehur se ne besuam dhe as nuk do të sprovohen? Kjo çështje është kundër praktikës së Zotit që njeriu të shndrohet në evlia vetëm me një frymë. Po të ishte tillë praktika, me siguri edhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam do të kishte ndjekur atë dhe do të shndronte sahabët e tij besnik në evlia vetëm duke fryrë ata. Dhe nuk do të lejonte të sprovoheshin ata duke vrarë dhe duke plagosur, dhe as Allahu nuk do të kishte nevojë të deklaronte faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Domethënë midis besimtarëve janë edhe ata që e kanë përmbushur besëlizjen e tyre, ndërsa të tjerët po presin pa ndryshuar asgjë prej saj. Pastaj shkruan, derisa kjo botë nuk mund të arrihet pa hequr vajtje dhe lodhje, sa i çuditshëm dhe mendjelehtë është ai njeri që kujton se feja është si hallva, ndon se është e vërtet se feja është e lehtë, çdo dhunti i lypset një sfilitje. Megjithatë, Islami nuk ka në vendosur ndonjë vështirësi të mëdha. Shikoni pak fen hindu, se çfarë vuajtjesh duhet të kalonin murgjit e tyre nganjëherë duke pasur gjymtime të përhershme. Tek ata dikush rrit thont, ndërsa të krishterët praktikohet murgëria dhe jet asketi. Islami nuk I ka sankcionuar këto urdhra, përkundrazi ai mëson se qad aflaha man zakkaha, domethënë u triumfua ai që e pastroi veten e tij, pra që më njanua nga çdo lullëksie, shpikje në fe dhe epshet e nefsit për hir të Zotit, duke larguar nga të gjitha kënaqësitë dhe ëndjet personale, ai u dha përparësi vështirësive në rrugën e tij. I tillë njeriu me të vërtetë është I triumfuar, I cili jep e përsi Zotit të Madhërisëm dhe më njanohet nga bota dhe nga tresat e saj. Allahu na mundsoft të ngjallim këto ndryshime të pastra në jetën tonë, na aftësoft të kuptojmë rëndësinë e së vërtetës dhe na bëf prej atyre që japin e përsi fesë kashi dunjas. Na mundsoft që duke bashkuar në betin e Mesihut të premtuar selam të kuptojmë në thelb qëllimin e ardhjes së tij dhe ta mbushim atë. Allah na mundsoft të ndjekim rrugën e ndritur të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të japim përparësi pëlqimit të Allahut përballë çdo gjëje tjetër dhe të ushtrojmë përpjekje të sinqerta në këtë drejtim. Allahu na mundsoft për këtë. Amin. Pas namazeve do të udhëheq një xhenaze në mungesë, e cila I përket Kasim Ture Sahibit, misionarit bregut të Fillishtit. Ai ishte banor vendës I këtij vendi dhe ka ndruar jetë me datën 25 janar 2016. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai kishte pranuar xhamat në vitin 1986 dhe para se të pranonte xhamatin ai drejtonte një medrese dhe pas pranimit të xhamatit ai dedikoi medresen e tij dhe për hir të xhamatit, e cila u konvertua në një shkollë fillore. Në vitin 1990 ai u regjistrua në kursin e misionarit në xhamian e bregut të Fillisht dhe pas përfundimit të kursit ai shërbeu në këtë vend dhe bëri udhëtime nga veri në jug dhe nga lindja në perëndim të këtij shteti, pra Irak, Camp Cruz, të gjitha vendet e këtij shteti dhe themeloi xhamat në vende të ndryshme, në fshatra, në qytete, në vende rurale dhe për 10 vjet ai qëndroi dhe shërbeu si misionar rajonal në rajonin e Bismit. Kishte mësuar të gjuhën urdu, kishte harxuar një vit të tërë për të mësuar gjuhën urdu dhe derisa të ndronte jetë ai përkthente fjalimet e gjumas në gjuhën lokale, e cila quhet Gjola. Ai ishte pjesëtar e testamentit dhe kishte 30 vjet që shërbente në xhamat. Kishte një lidhje besnikërie ndaj xhamatit, kishte një dashuri të papërshkrueshme ndaj kalifatit, e donte fjalët e imamit dhe punonte me përkushtim dhe dedikim të plot. Ai mësoi gjuhën urdu dhe pastaj përkthente edhe shkrimet të Mesihut të premtuar selam. Kishte shkuar 2 herë në Kadian për të mësuar gjuhën urdu dhe mësonte dhe studionte librat me përkushtim dhe me dashuri. Kishte shkruar edhe kishte thurur disa vargje, disa poema dhe ilahie duke lavdruar
të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe duke përshkruar Imam Mahdiun alayhis salam dhe për duke treguar për xhamatin. Në vitin 2003, kur pas vdekjes së kalifit të katërt, kur në pjesën në rajonin verior, e cila ishte nën kontrollin e rebelëve dhe në përgjithësi ishte ndarë nga pjesa tjetër e vendit, kundërshtarët e xhamatit përhapën dhe propaganduan që pas vdekjes së kalifit të tyre xhamati ka marrë fund dhe është shkatruar tërësisht, edhe kjo shkaktoi një farë shqetësim për Ahmedian që jetonin në atë zonë. Kur Kasim Ture Sahibi mësoi këtë, ai u dërgua për të qartësuar situatën, edhe ai me vështirësi dhe mundime të mëdha udhëtoi dhe në të gjitha vendet e rajonit verior dhe përsëri stabilizoi dhe përforcoi xhamatet atje. Allahu i lartësoft gradat shpirtërore të ndjerit dhe edhe mundsoft pasardhësit e tij të jenë të lidhur besnikërisht me sistemin e kalifatit. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.